Edhe kemi në pjesën e intervistës së mbrëmjes, sikur se lajmërova edhe më herët, do të rikthehem edhe një tjetër në vëmendje, megjithëse është aktualisht në qendër të vëmendjes përmes lëvizjeve të ndryshme mediatike, ajo që ka ndodhur me të shkarkuarit nga radhët e policisë së shtetit. Zoti Arjan Hoxha është në studion tonë. Zoti Hoxha, më mbrëma, faleminderit. Profesores ligjor, janë njerëz që aktivisht keni qenë edhe në media gjatë këtyre kohëve të fundit për të mbrojtur këto të drejta të këtyre personave të shkarkuar. Megjithatë, pyetja që do doja t'ju bëja në fillim është sa po ja dilni që t'i mbroni këto drejta, zoti Hoxha? Realisht të drejta janë që në prononcimit e para tonat, ne si shoqatë e punonjës dhe policisë në lirim 2013, i kemi bërë të ditur pa liqëshmërit e largimeve masive nga policia shtetit, ku tani me largimit e fundit kjo shifrë ka kaluar mbi 700 punonjës policia. Për hirës vërtetës janë larguar punonjësit e policisë që vërtet janë specialist të policisë në fushat ku ata kanë operuar. Cilat kanë qenë shkarkimet e fundit që janë bërë në informacionet që ju keni? Shkarkimet e fundit kanë qenë dhe katër drejtuese, cilët kanë qenë drejtuese të lartë për disa vite në policinë e shtetit. Pra, siç është zoti Asrit Halili, Nikolin Bala, mos gaboj Tonin Voci u transferu, Artan Cuku, Arjan Bozha e tjerë, pra kanë qenë drejtues të lartë policisë me një karrierë mbi 20 vjeçare, po këta janë të fundit të para dy ditëve. Po ashtu edhe 16 punonjës tjerë të repartit special të Reset apo Briskut, si quhej në po. Më përpara. Në dhe këta punonjës policie pra kanë qenë të trajnuar, drejtuesit e lartë, flas për drejtuesit e lartë, vetëm këto 3 herë kanë qenë të trajnuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për drejtimin strategjik të policisë së shtetit dhe menaxhimin e burimeve njerëzore dhe strukturave të tjera që kanë. Megjithëse doret e kjo pjesë që mos ta lëm jashtë vëmendjes, zoti Hoxha, a keni tentuar që të kontaktoni me këto agjenci të cilat kanë bërë edhe trajnimin e këtyre punonjësve për t'i vënë dieni për këto shkarkime që kanë ndodhur? Ne kemi tentuar, ju kemi bërë dhe shkresa si shoqat, kemi marrë dhe takime me përfaqësues të ambasadës gjermane, franceze, daneze e tjera me radhë, po ashtu kemi informuar, kemi bërë shkresa e drejtuarit përgjithshëm ku i kemi kërkuar takim. Për të ndërprerë paligjshmërinë, jo vetëm që nuk na ka pritur, po ka vazhduar me paligjshmërinë e tij duke liruar sfondin edhe këta drejtues të lartë policisë, të cilët për hir të vërtetës janë kundërshtim edhe me urdhën e ministrit, vetë ministrit brendshëm, i cili për atë pozicion e punë ka përcaktuar gradën drejtuesi parë, që është grada më e lartë e nivelit lart drejtues, grada më e lartë policore, dhe janë zëvendësuar me punonjës policie me gradën drejtues. Pra, ligji e thot që këto du të kenë gradën ligjit dhe gradën drejtuesi parë, siç e kishin këto të larguarit. Por do të kenë një gradë, jo një gradë më të ulët. Jo gradën drejtues, nuk e pengon ligji, por në moment që ti ke një drejtues, nuk mund të një drejtues parë, nuk mund të largosh drejtuesin e parë dhe të marrësh. Po në rastin kur motivacioni është edhe shkurtimi i vendit punës, nuk ka motivacion, shkurtimi i vendit punës dhe ristrukturimi i policisë shtetit ka një urdhë të drejtuarit përgjithshëm të policisë i vitit 2009 për menaxhimin e punimeve njerëzore. Po ashtu dhe struktura vetë, struktura e hartuar nga Ministri Brendshëm, 528 e 2013, bazohet mbi menaxhimin e burimeve njerëzore, pra të asaj, të ati urdhë të drejtuarit përgjithshëm policisë, i cili shprehimisht thotë, në rast se ka, do ketë ristrukturim të forcave të organizatës policisë, du të ndërpritin gjitha ripranimet në policinë e shtetit, pra du të sistemun punonjësit e policisë që janë brenda organizatës policisë, dhe pas sistemimit këtyre dhe të ripranohen si pas testimit, si pas regullat. Në asnjë rast nuk ka pasur një testim të zhvilluar për pranimin e këtyre, ose ripranimin e këtyre punonjësve të policisë në radhët e policisë shtetit. Ka pasur largime masive, vetëm me qëllimet hapura politike. Janë larguar punonjësit e policisë më të specializuar dhe që kanë dhënë kontribut në rezultatin punën e tyre. Po personat që janë marrë, do me thënë, këta personat cilët janë lerguar nga informacionet që ju keni dhe dispononi, janë zëvëndsuar të gjithë, apo janë vëndet cilët kanë bedhur bosh? Numërit total i efektivit policisë shtetit është i pandryshuar. Pra, është ai numër që ka qenë. Nuk kemi shkurtim të limitet organik të numërit të punojnësve të policisë, është po ai numër. Por janë zëvëndsuar, ato punojnësve policisë, cilët janë larguar janë zëvendësuar me militant politik, me siç e kemi pa edhe herë tjera dhe është e faktuar që i pjesë dërmuese të tyre kanë qenë kontribues Partisë Socialiste në zgjedhjet, kanë qenë numërues votash, sekretar ku diun se nuk i di mirë këtë funksionet politike. Pra kanë qenë kontributor politik dhe nuk vijnë nga radhat e policisë shtetit. Personat që janë vendosur që janë ripranuar. Që janë ripranuar. Kanë qenë
shërbetor të politikës. Megjithatë, me studim personave, a ka raste që janë më flagrante se tjera që i ndani? Ka raste më flagrante, përveç se ka raste që janë ripranuar punonjës policie me binë e tyre politike që kanë shërbyer një subjekt të caktuar politik. Po. Ka të tjerë të cilët janë pranuar, për të cilët ka patur procedime penale, ka patur hetime, ka patur vendime gjyqësore, të cilat i deklarojnë ato fajtor dhe personat të dyshuar si të inkriminuar në trafiqe, si trafiqe të drogës, kundrabanda, etj. Me radhë. Të cilët kanë sjellur rezultatet që sot duken në rritjen e ndjeshme të kriminalitetit, në gjitha fushat. Ne kemi rritje të ndjeshme të kriminalitetit, edhe nga statistikat, kemi rritje të aksidenteve rrugore, mbi 140 aksidente rrugore më shumë sa në njëjtë periudhë vitit kaluar. Ju e lidhni këtë me, po themi, paaftësinë e personave që janë vendosur në këtë? Absolutisht, absolutisht është e lidhur drejt për drejt me paaftësinë e tyre. Po ashtu edhe në të gjitha drejtimet, në drejtim të krimeve të zakonshme, krimeve ordinore që quhen, apo edhe krimit organizuar. Kemi nga shtetet fqinj, kemi mbi 30 tonë marijuan sekuestruar nga Italia, Greqia, etj. Me radhë. Mundohet që të propagandohet si sukses i policisë. Ky është dështimi i policisë shqiptare. Nuk është sukses. Sukses do të ishte po të kishim hetime proaktive, goditje të grupeve kriminale me informacione policore, me procedime penale ngritura nga policia jonë. Dhe kur bëhet bashkëpunim procedime penale të ngritura nga policia? Kur bëhet në bashkëpunim me policitë homologë, shkojnë përfaqësues, siç ka ndodhur më parë, shkojnë përfaqësues policisë tonë dhe dalin konferencë për shtyp bashkë me drejtues të policisë italiane, agregut. Ndërkohë që kemi vetëm reagim nga prokurorët e Italisë, Gjermanisë, etj. Me radhë, Greqisë, që shprehen për kalesa masive, për hapjen e korridoreve të drogës drejt shteteve me të cilat ne kufizojmë. Po ashtu kemi fenomenin e ri që është ky i drogave të rënda, heroinë, kokainë, etj. Me radhë, që së fundi edhe kishim edhe goditje të tjera, cilat më përpara nuk kanë qenë fenomen. Edhe nga progres raportet që bëheshin nga organizatat ndërkombëtare, nga Departamenti i Amerikan i Shtetit, nga Këshilli i Evropës, etj. Me radhë, thuhet që Shqipëria nga pas memorandumit vitit 2005 dhe forcimit të kontrollit vendosjes së radarëve në kufirin detar etj. Me radhë, kemi minimizim drejt zeros të trafikut të drogës që bëhet nga Afganistani drejt Shqipërisë dhe për në Itali. Ishte për ta rikthyer vëmendjen tek kauza juaj, cilat do të jenë hapat e mëtejshme? Përveç evidentimit të tyre rasteve, si do të funksionojë, çfarë do të bëni? Hapat e mëtejshme ne kemi marrë përsipër dhe kemi përfaqësuar në të punonjës të policisë të larguar që mendojmë që janë larguar padrejtësisht nga policia e shtetit në gjykatën administrative dhe ju garantoj që në mbi 90% të këtyre rasteve. Sa raste janë depozituar aty? Mund të jenë mbi 300-400 raste që cilat janë drejtuar, ndoshta edhe më tepër, po them që të jem korrekt me ju, mund të jenë mbi 400. Në cilat në 90% të këtyre rasteve, pasi unë jam dhe më profesion avokat dhe kam përfaqësuar në gjykatë administrative pjesën ndërmuese të tyre, gjykata është shprehur me të drejtë për paligjshmërinë e urdhit drejtuarit përgjithshëm për lirim nga policia e shtetit, sepse kemi patur motivacione nga më të ndryshmet. Çudia më e madhe ka ndodhur me këto 16 larguar tani nga Brisku. Kishim motivacione të tilla si mosparaqitjen e detyrës në vitin 1997. Është absurde, por është e besueshme, është fakt. Ose kemi është pranuar në vitin 2005 në kundërshtim me ligjin e vitit 2007. Pra, punojësi policisë i ripranuar në vitin 2005 duhet parashikonte që do dalë një ligj tjetër në 2007. Është absurde, është një motivacion i paparashikuar ose motivacione të tjera që janë dërmuese në kundërshtim të hapur me ligjin. Ndryshim, thuhet, largohet nga policia, lirohet nga policia e shtetit, punojës policie X, Y, pasi kemi ndryshim të strukturës organizative të policisë e shtetit, 157.2 Germa B. Nuk parashikohet, po të hapet kjo dispozit ligjuar, nuk parashikohet as një rast i tillë me këtë lloj motivacioni. Ka shkurtim funksioni organik, po jo ndryshim strukturor. Ndërkohë që në sistemin që disponon policia e shtetit, sektori personelit, sistemi RMS, parashikohet shkurtim funksioni organik, nuk ka ndryshim, nuk ka se si hedhë, se nuk ja pranon vetë sistemi. Pra, janë pjesa dërmuese këtyre, janë me këtë motivacion po, që gjykata është mjaftuar me konstatimin. Pasi e gjykata administrative këtë vendim, zoti Hoxha, si procedohet më tej? I takon autoriteteve që ta respektojnë, apo kalohet në seanca të tjera? Është, ndodhen dy, këtu është një problem ligjor. I pari është një problem ligjor, një handikap që është krijuar nga një vendim unifikues. Po? I vitit 2003, me numër 31, i gjykatës lartë, i cili e pengon gjykatën që të urdhërojë
drejtorinë e përgjithshme për ta pranuar brenda rradhëve të policisë. Ajo konstaton paligjshmërinë, është i paligjshëm urdhë, thotë. Dhe problemi është sa paga, por nuk mund ta urdhërojë drejtorinë e përgjithshme pavarësisht se ka konstatuar paligjshmërinë e largimit. Pra këtu ka një pengesë ligjore. Ai vendimi i gjykatës së lartë, ne do të zaurojmë dy shkallë të jetë gjyqësore dhe vi rradhë që të shkojmë gjykatën e lartë dhe ju garantoj që vendimi i gjykatës së lartë do të ndryshohet. Por pyetja që shtrohet është kush autoritet mund të detyrojë pra autoritetet e policisë për ta zbatuar vendimin e gjykatës? Vendimin e gjykatës ato duhet ta zbatojnë drejt për drejtë, sepse nëse gjyqtari shpejt për paligjshmërinë e urdhit të detyrimit përgjithshëm, ai është një marrëdhënie besimi mes mes punëdhënësit dhe punëmarrësit. Por kjo marrëdhënie besimi në rastin konkret drejtori përgjithshëm nuk ka patur mundësi që të njihte çdo punonjës policie. Thjesht nga lista që kanë shkuar nga partia dhe, sepse ka largu 100 veta brenda një dite. Pra nuk është cenim i marrëdhënies besimit mes drejtorit përgjithshëm dhe punëmarrës ose një punonjës policie deri ke roli bazë. Por është thjesht një vendim politik i largimit tyre. Dhe në këtë kontekst unë mendoj që ai duhet parë këto vendime gjykate të cilat konstatohet paligjshmëria dhe gjykata i dëmshoblen me paga, drejtoria përgjithshme duhet i pranojë në radhën e tyre këta punonjës policie. Megjithatë, ka patur dhe raste të cilat situash, sepse kam dëgjuar edhe pretendimet e autoriteteve të policisë, ku në disa raste persona të cilat janë larguar nuk kanë pasur formimin e duhur. Ka raste të tilla apo ju përjashtoni këto? Absolutisht është e pavërtetë. Unë mund t'ja faktoj me prova, jo me pretendime absurde dhe në ajër. Me prova është e faktuar në të gjitha vendimet e gjykatës, në të gjitha rastet, sepse unë kam si vite gjithë secilit, të gjithë pjesa dërmuese e tyre, ato që duhet kishin arsimin e lartë policor, kanë arsimin e lartë policor, kanë kurset e tjera, ka me nga 2 e 3 arsime të tjera civile, kanë master nga drejtuesi lartë që u largun tani së fundi, ka edhe master në drejtimin penal, që janë të rrallë policinë e shtetit. Master në drejtimin penal, pra që lidh më shumë punë edhe me punën e përditshme, me hetimet e me referimet në prokurori, me ndjekjen e procedimeve të tjera me radhë. Megjithatë, janë më shqetësuese shkarkimet në radhat e drejtuesve në këndvështrimin tuaj apo në radhat efektive, si thua, të jo nivele drejtuese? Nuk është thjesht çështja e largimit të drejtuesve. Ishte bërë pengesë që mora atë një iniciativë edhe nga ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, zoti Burga, që drejtoria e përgjithshme e policisë mund një pjesë e tyre mund të zbriste poshtë në drejtoritë e qarqeve, e cila për shkak se erdhi dhe procesi zgjedhor etj. Nuk mund implementuar si ndryshim i strukturës në atë momente, dhe u gjykua që aktualisht nuk është shkurtuar. Edhe tani që flasim nuk është shkurtuar numri i përgjithshëm i drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit, pavarësisht se trumbetohet media. Thjesht është ndarë një departament i kundërkrimit organizuar krimit të rënda, dhe nuk përfshihet në listën e mërorë, por ato aty janë. Po, drejtorisë përgjithshme. Po personave të cilët ju është ofruar që të shkojnë në një pozicion tjetër mbase më të ulët se ai që kanë pasur, është shkelur ligji edhe në këtë rast, sepse nuk ju është ofruar kjo mundësi. Pavarësisht se ligji, me të drejtë ju citoni, ligji e parashikon këtë mundësi që mund të ofrohet një pozicion pune me ulët, mund të bëjë një kërkesë të ulët në 1 grad, vetëm 1 grad brenda karrierës së tij policore, dhe të ofrohet një vend pune me ulët në karrierën policore. Nuk në asnjë rast nuk kemi një kërkesë të paktën flas për këtë që janë të larguar nga policia. Kemi disa raste ju është drejtuar drejtori përgjithshëm ose strukturës personelit me kërkesa nga individët që t'i ofrojë mundësia për të ulur një gradë, por nuk i është ofruar kjo mundësi. Një kërkesë tillë bëhet për hir të vërtetë se kanë bërë dhe unë më është ofruar ai mundësi. Megjithatë, cila është zgjidhja zotë Hoxha, sepse unë jam dakord me shqetësimet që ju keni, kemi diskutuar edhe herë tjera në studio, po cila do të ishte zgjidhja për ju në këtë situatë? Zgjidhja për ne nuk mund të japim. Sepse që të pretendoni, po themi, rikthimin e të gjithë këtyre personave në punë, tani jemi realistë, jetëm në Shqipëri dhe dijmë kjo nuk ka për të ndodhur ose duket e pamundur që të ndodhë. Cila do të ishte zgjidhja? Zgjidhja është kjo, zgjidhja është ezaurimi gjitha rrugëve të gjyqësorit dhe gjykatës së lartë. Bilezën në qoftë se është për një proces të rregullt ligjor mundi të drejtojmë edhe gjykatës së Strasburgut në raste të veçanta, sepse kemi zvarritje të proceseve gjyqësore, ndërkohë që afati gjykata administrative e shkallës parë ka 3 mujor, ndërsa gjykata administrative apelit e ka 1 mujor, e i mirë kuptoj për dyndjen e madhe të ankimeve që ka masive nga administrata publike, shkon deri në 6 muaj një gjyq në gjykatën administrative e shkallës parë, ndërsa në apel nuk di se kur do përfundojnë. Shumë shkon gjithsesi edhe gjykata administrative. Po pra, për një gjykim të efektshëm është një nga rastet që mund të iniciohet edhe gjykata e
Strasburgut. Është një rastet ku individi mund të drejtohet drejt për drejtë. Domethënë keni parashikuar edhe këtë si një parashikuar çdo hap ligjor, duke përfshirë këtu edhe sensibilizimin e opinionit publik edhe protestat që ne kemi ndërmarrë deri në aktin sublim ku një përfaqësie jona mori pjesë në grevën e urisë dhe tregua një vendosmëri dhe një akt që nuk bëhet për shtytjet të asnjë kahu politik, por bëhet thjesht kur ty të cenohet një drejtë, siç është drejta për punë, e drejta për të mbajtur familjen me bukë dhe nuk ka lidhje me shtyret apo me pretendimet se gjë edhe nuk dënjoj asnjë nga përfaqësuesit e qeverisë që shkon të merret takime këta njerëz dhe ti thoshte ora si është e vërteta. U ngrit një komision hetimor ku në atë komision hetimor ne prisnim që të vërtet të shqyrtuar nëse ishin të ligjshme apo të paligjshme largimit nga policia. Ne kemi parë deklaratë fundit në parlament ku nën kryetari i këtij komisioni hetimor vetëm sa gatuante dhe trillonte shpifte në adresë të atyre njerëzve që ishin thirrur për të pyetur realisht për motivacion, aty motivacioni është shkruar në urdhër. Dhe duhet rreth atij, ai ishte objekt i punës së këtij komisioni dhe nuk ishte për të parë të kaluar në këtyre njerëzve se kush ka qenë me një parti politike, kush ka qenë me tjetrën dhe kush ka patur një diftesë të rregullt apo pa rregull, kishte lloj-lloj shpifjesh për cilat ato tani do të përballen deri në gjykatën e lartë, pasi janë bërë edhe kallëzimet penale. Po pati mjaft po themi diskutime edhe për mënyrën se sa e vërtet ishte greva e uris, cili është qëndrimi juaj sot Hoxha, sa e vërtet ishte ajo, pati disa emisione televizive, cilat përmes filmimeve tregonin se ishin futur edhe ushqime brenda në grevë apo se grevistët dilnin dhe hynin nga çadrat. Nuk e di si do ta komentoni këtë pjesë. Absolutisht është pa vërtet. Unë personalisht kam qenë thuajse pjesën më të madhe të kohës. Kam qenë pranë tyre, rrëth qadrave, ka qenë e kufizuar me shirit, dhe asi nga grevizet nuk ka dalë jashtë ati shiritit vendosur, dherë në përfundim, kanë qenë gjitha mediat aty prezent, në çdo lëvizje, ne edhe kur kanë hyrë brenda, kur kanë patur ndresa, ne për para kamrave, ju kemi thënë për fajsuzet tonë, i kanë hapur valigjet, i kanë hapur fletë për fletë, edhe civit, edhe ato trajnimet e kursit që kishin, sepse ne i patëm vendosur gjitha një tabelë aty, dhe vendimit e gjykatës, që edhe brenda fletëve mos kishte dyshime, në asnjë lloj dyshimi për ndonjë veprim të tillë. Pra kjo është tërsisht e pavërtetë, dhe unë nuk jam ndjenjit në një filmimi apo në ndonjë veprimi të tillë. Jo, ka patur disa dëshmi të disa personave që rinin afër grevës, megjithatë ajo është tërsisht e pavërtetë, siç është edhe ajo incituata që kërkuat që të bëhej me përfaqësuesit e tjerë të administratës publike, kur disa njerëz të shtyr, mendoj sepse aty Tirana është e madhe dhe kishte vend tjetër për të vendosur çadra, ata që do protestojnë dhe s'ishte nevojë që të shkonin dhe të shqetësojnë ato grevistë, por kundër ne duhet t'i respektojmë për aktin sublim. A mjafton vetëm kaq pra, a mjafton vetëm fakti që u bë e njohur edhe tek ndërkombëtarët, sikurse deklaroi edhe zonja Qafzezi në fakt, pra cili ishte rezultati i kësaj greve? Shikoj, ne jemi organizata jo politike, të cilat nuk kemi mundësi vendimarrje, ne kemi mundësi sensibilizuese të gjitha institucioneve të brendshme, institucioneve përfaqësive të tjera diplomatike që janë në Shqipëri dhe institucioneve të tjera policore të cilat kanë asistuar në trajnimin tonë dhe në arritjen e këtyre rezultateve që ka sot policia e shtetit. E kishte realisht sepse sot ka të tjera rezultate. Sot ka rezultate në regres, janë në progres. Sot kemi rënjen e të gjithë treguesit statistikor të policisë së shtetit. Cili është treguesi më shqetësues zoti Hoxha, sepse ju e përmendët edhe pak më parë që sipas jush ka një përkeqësim të mënyrës se si policia po e menaxhon situatën, po cila është pjesa më shqetësuese? Shikoj, pjesa më shqetësuese dhe ajo që e shqetëson komunitetin drejt për drejtë, që prek interesat e tyre të pronës dhe të jetës së përditshme, janë vjedhjet me dhunë dhe vjedhjet e thjeshta, që janë më masive dhe duke krahasuar 6 mujorin e vjetshëm me 5 mujorin e këtij viti, pra një muaj më pak që akoma nuk kanë dalë statistikat e këtij muaji, sepse kemi 380 raste më tepër në 2014. Vjedhje me dhunë. Vjedhje me dhunë dhe vjedhje thjeshta. Po. Të përfshira së bashku. Për sa i përket trafikut të lëndëve narkotike. Po, më fal, kemi një pyetje kam, pastaj për ata që nuk e kuptojnë. Unë e kam pak të qartë disi, po për ata që nuk e kuptojnë, si rriten këto vjedhje? Domethënë, si mund të parandaloj policia, pra është pyetja. Policia në situatën aktuale, unë mendoj që është vepruar nga ana taktike, është vepruar shumë negativisht. Po. Me heqjen e këtyre specialistëve të policisë, brenda saj policia ka një sistem i cili lidhet gjithë informacionin kriminal. Lidhet, administrohet, ndiqet, proceduohet deri në referimin e materialeve në prokurori dhe kapjen e goditjen e grupeve kriminale. Personat e ripranuar në policinë e shtetit nuk janë të certifikuar
për sepse janë me kategori dhe certifikatat e sigurisë për të futur në atë sistem MX dhe për të njohur me këtë informacion kriminal. E parë nuk din ta përdorin atë sistem sepse nuk janë trajnuar për atë lloj sistemi. Ne të gjithë jemi trajnuar për ta përdorur atë sistem dhe mund ta përdorim, sepse më parë edhe ne kemi ditë ta përdorim. Ne jemi trajnuar. Pra këta njerëz nuk kanë informacionin e duhur për këtë grupe kriminal, nuk mund bëjnë parandalimin e tyre dhe kur nuk mundesh me bë parandalimin, njohin gjurmimin e këtyre grupeve, evidentimin e tyre, nuk mundesh që ti zbulosh në momentin që ato ndodhin. Pra du t'jesh, du t'hecesh, policia du t'heci paralel, ose një hap për para, mundësisht një hap për para krimit, pra që ta parandaloj, është detyra themelore e policisë, dhe në të kundët e a du të zbuloj në momentin që e ndodhin. Po, policia në fakt e ka kushtuar shumë rëndësi asaj që po e quajnë policimin në komunitet, do më thënë, dhe ju pretendoni të kundët të në që këtu ka diçka që nuk shkon. Komuniteti i interesën rezultate, jo se çfarë propagandohet dhe çfarë filmimesh, çfarë videosh jepen në televizion dhe servirën e media. Ato janë thjesht për publicitet. Po ju rezultatet nga i kene, se policia ka disa rezultate të ndryshme. Këto janë informacionit që ka shoqata punonjësve të policisë në lejmë 2013. Por ju garantoj që edhe këto janë më të fryra se sa kaq. Po të merren sepse një pjesë e tyre nuk jepen në. Pra nuk raportohen, edhe ky është një vetë shqetësim. Keni informacion për këtë pjesë? Po të merren në prokurori. Rastet në prokurori janë detyruar që të referojnë. Duhet të raportohen me sa referime kanë prokurorinë nga policia. Atëherë është një statistikë e saktë. Jo ato që jepen nga policia, sepse sipas informacioneve që ne kemi, një numër i konsiderueshëm vepra penale nuk jepen në komunikat, pra nuk bëhen të njohura për opinionin publik, por thjesht çohen drejt për drejt material në prokurori. Po ama shkojnë prokurori. Prokurori shkojnë, po nuk është kjo generale, kjo që i servitet opinionit publik, është generale, është tjetër. Po mirë, po pavarësisht asaj që servitet, domethënë procesi vazhdon, se thua për goditjen e këtyre. Vazhdon procesi, por problemi është ky që nuk goditen grupet kriminale, thjesht evidentohet vepra penale, ka ndodhur një thyrje, një grabitje, një vrasje, një vepër tjetër penale. Ka ndodhur, nuk i bëhet njohur opinionit publik, vazhdon njëke, po grupi kriminal nuk është zhvilluar, prapse prapë. Pra ky është një shqetësim i cili është për ju në rritje apo jo? Ky është një shqetësim në rritje. Dhe nuk mund të goditet dhe nuk mund të parandalohet me specialistë policisë, të cilët janë marrë thjesht duke shpërblyer nga ana politike, jo them me bindje, gjithë drejtuesit e policisë u bën një konkurs tani në Akademinë e Policisë, i cili pasi ripranimit të tyre dhe pasi u shpërblyer me gradat që morën, kundërshtim me gjitha kriteret ligjore, ju dhan grada tjera. Pra u ricertifikuan në Akademinë e Policisë, pra në qendrën e formimit policor, si quhet me termat e rinj, pra rreth një muaj. Pra sepse ka një fat kohor nga njëra gradë, duhet të jetë minimumi 3 vjet ose 4 vjet varet nga grada që ke, që mban, që të marrësh gradën pasardhëse. Nuk mund të marrësh e ke ripranuar në polici, kundërshtim me ligjin, i ke dhënë gradën ta zem kryekomisar dhe pas 8 muajsh jep një gradë drejtuesi parash, kundërshtim flagrant me ligjin. Megjithatë drejtuesit e policisë thonë se kemi gjetur një situatë shqetësuese në përgjithësi në shumë sektor. Ky është një argument. Situata që ju thoni që do le të referohemi statistikave. Statistikat flasin. Po ky është një pretendim i tyre që pretendimi ngjelin pretendime. Faktet flasin. Faktet generale nuk janë kërkuarta, nuk mundi kundërshtosh me pretendime. Nuk ka situatë, paktën aty ku kam punuar unë, në vitin 2012 janë sekuestruar mbi 11 milion euro të aseteve kriminale. Keni dëgjuar këtë kohë ndonjë sekuestrim për asete kriminale? Që rrjedhen nga trafiku i drogës ose tjerë me radhë, sepse në fundit grupeve kriminale strukturuara po hoqe ekonominë e tyre, ato i dëmton rënd. Nuk i dëmton rënd nëse i kap një ngarkesë. Një ngarkesë. Dhe personat po hetohen, dyshohet se janë shtyrë ose ashtaj. Nuk i godet aty, i godet kur i heqë ekonominë dhe i pret rrugët e krimit dhe i vend para përgjegjësisë penale. Rikthehemi edhe një herë tjetër vëmendjen tek sensibilizimi i gjithë punës që ju po bëni zoti Hoxha. Cilat struktura, po themi, përveç shtetit shqiptar, i keni njohur me çështjen tuaj? Ne kemi marr takim me fajsues të ambasadës gjermane, daneze, franceze. Ju kemi bërë të ditur situatën për lirimet masive nga policia e shtetit. Që janë liruar ata punës policisë që vërtet janë trajnuar, që kanë shërbyer, që kanë arritur rezultatet larta në punën e tyre, që kanë kontribuar edhe në ndarësimin e Shqipërisë. Po, vetëm pak shkurt, sepse jemi në rrugët e fundit, zotë. Dhe, përveç se i kemi takuar, të ditë të takojmë edhe përfaqësues të ICITAP-it, të PAMEKAS, që janë dy institucionet të cilat kanë kontribuar drejt për drejt, dhe kanë financuar edhe trajnimin e oficerëve të policisë, dhe kanë qenë prezent edhe në
të gjitha testimet dhe në gjitha konkurime që kanë marrë pjesë ta oficerë policie dhe kanë dhënë vlerësimit e tyre për këto. Ma qartë. Dhe përveç sensibilizimit tonë, është ndjekja rrugëve ligjore, deri në në heqjen e paligjshmërisë dhe kthimin në detyrë të këtyre punëve të policisë. Do të flasim prapë studion ton, zoti Hoxha, për këtë çështje. Faleminderit që ishit mbrëmjen e sotme këtu. Ju falenderoj. Faleminderit juve. Kaloj më njëherë tek Diana për të na njohur me temat, cilat do të jenë pjesë e alarmit. Diana, më mbrëma. Më mbrëma drejt thash se do më pyesje si e ke marrëdhënien me policinë e shtetit. Edhe shqyrë shpëtova kësaj pyetje. Sot është e shtunë, ne jo vetëm më të mirat, por edhe më të mundimshmet e javës dhe të muajve i paraqesim pikërisht në këtë puntat, në një super puntat edhe kjo, sepse është e shtuna e të gjithve atyre që edhe kanë munguar djesë, por edhe duan të na ndjekin nga e para. Pas pak me mua Dajanën edhe merë mirë. Faleminderit, arrova të them që duke shumë bukur. Urdhro? Duke shumë bukur. Ah, është vetëm aparenca, zemër jam pa qef sot me gjitha të dobit pa mundur. Shihemi pas pak, ndërsa ju dërguar dhe shikues, vizitoni faqen tonë në internet oranews.tv, tu gjeni informacionet e minutave të fundit, gjitha intervistat që zhvillohen në studion tonë dhe çdo gjë tjetër për të qëndruar të informuar. E këtu kemi ardhur në fund, natën e mirë.